ish inspektorati i lartë i drejtësisë, tani është një strukturë që drejtohet nga Artur Metani, i cili ka për detyrë pikërisht të verifikojë këto raste. Nuk më është dukur në një strukturë shumë efikase për hirtë vërtetës të kohë, më duke thjesht si shumë institucione në Shqipëri që janë për statistikë dhe për thjesht për të qenë në regull me kushtetutën, si që avokati popullit dhe shumë institucione të tjera që përvendimi, ose institucioni mbrojtjes dënave personale, që më duken parazitare, nuk më duken institucione që kanë sjell efikasitet dhe vërtet kanë dhënë shpresë. Parësisht se kjo gjyqtare është dhe një gjyqtare që është emëruar dhe është kualifikuar, ka kaluar dhe vetingun, nuk e legjitimon për këtë që ka ndodhur. Mendoj që gjykata e lartë do jetë efikase në këtë gjë, por pika e saj e provës, ose pika e nxehtë është mas 3 ditësh. Për 3 ditë, ajo jep vendim për Berishën. Dhe në rast se ajo, edhe vendimin e Berishës... Për Berishën? Po, kjo gjyqtare. Vlerësimin edhe ankimin i ka rënë po kësaj gjyqtare. Ankimi për masën e Berishës, për paraqitje. Dhe në rast se kjo, edhe Berishës ja heq këtë mas, edhe e quan të kundralishme masën e paraqitjes ti në SPAK, sepse ati e duhet paraqitet në SPAK, si Fatmir Bektashi, njëherë në dy javë, në qofë se ja heqë dhe ati, kam përshtypjen se ajo është dhe justifikoj emrin kamikaze e familjes Berisha. Zona Gjykundi, kemi e kompromenton, kemi një rast kompromentimi të reformës në drejtësinë në këtë rast? Po, e kompromenton. Se i kontroluam pasurit, por nuk ju kontroluam biografit, më të drejtë. E kompromenton, sepse... E kompromenton sepse para njërë që ka hedhur dëm punën e një trupit të madhë të SPAK-ut, që kanë hetuar me detaje në qilizën të vendosh që vendimi tyre ishe për 100 faqesh, nuk është gjë e vogër dhe nuk është gjë që ka ndodhur shpesh në drejtësinë shqiptare. E kompromenton sepse ne pam një reagim total në të gjithë shqiptarët dje, të gjithë u çuditën, sepse rral ka bërë blisë kjo hynë ke gjyqtarët më të egra dhe me dorë të ashpër që jo vetëm që nuk linte në fuqi, por i rëndon të masat e mara nga pararësit e saj. Dhe dëmton shumë edhe moralin e personave që bëjmë pjesë në SPAK, dëmton shumë personat të tjerë që për më pak gjë se Maltezi... E për më dhe me Benin rastin kishtë vdekur në... Po, po, në qeli. Në qeli, personi... Po, po, po. Do në është skandalozit që të regonë vërtet që ajo nuk peshore nuk e ka të barabartë, por e ka, tek njëra ka siglin e familjes. Me kandarë të prishur. Gurin e peshores e ka këtej. Briti, ti ke qëndër njerëzit që ke pasur besim të Dumani, ke qënë entuziaste për Dumanin. Po justifikon besimin në ti Dumani? Po, po, justifikon. Po më rezulton 12 majtë asë 0 djathës. Pavarësisht se është dhe i vetëm 3 në luftë. Pse të tjerët nuk pojësin me hapin e tjerë? Kam përshtypjen sa e vërtet ka probleme brënda në stafin e SPAK-ut, pasi unë gjithë morë më pëlqenë të temi gjyrat si që janë. Aty ke gjyqtarë ose hetus, prokuror, të zgjedhur nga klanet fëqishme biznesin Shqipëri, nga klanet fëqishme politikës Shqipëri, që shpeshe konvertojnë një njësoj. E një të klan biznesi ka edhe një parti politike në nënhyqëm. Dhe kam përshqipen se është për fatë është aji që e ndryshoj komplet ritmin edhe nurin e SPAK-ut, sepse ne pam që më për para kishte apati, bashkë kemi pas e debat, sepse ju e mbronit zonë të nkraja, unë isha pak edhe vazhdoj t'jem skeptike dhe ashtë. Gjithë ata, i e ka firmosur për Berishën? E ka firmosur sepse... Baterit e Berishës ta i po drejtonë. Kam përshqipen se e ka firmosur pasi... Politika ka bërat piruetën e famshme, ka lartë duart nga ajo situatë. Kërë kam pëtër njërë Zotin Rama në i debat, që pëse nuk procedoni nda ishë para arzve tuaj në qeverisje, Zotin Berisha, ose edhe duke qënë që a i ka dalë në ngrata dhe keni i projekti një sërtar që në ngrata t'i nëzirë një ka parlamenti, a i tha që unë nuk doa t'i luftoj këshu kundështartemi politikë, letë meret drejtësia.